Në raundin tjetër e mendimeve të thella. Ta mendosh thellë thellë. Ne jemi bërë si ajo sfungjeri. Sfungjeri, sfungjeri që lan, që fshin enët e. Sfungjeri, sfungjeri, ai që lan enët dhe sobën e. Çdo gjë që zë pisllëk. Se sfungjeri thith e pastron çdo lloj sipërfaqe, merr qelb, pisllëk, llum, edhe ngelin ngjitur ato më të këqijat. E do thoni ju, po ç'ke mo biri nënës? Me kaq mllef, me kaq inat. Po mo me inat. Me inat e me mllef e me ça të duash ti. Se kemi mësuar se gjoja ishim edhe jemi urë kulturash, që bashkojmë lindjen e perëndimin, që kemi marrë më të mirat nga të dyja. Po na kanë gënjyer. Ne urë nuk jemi. Mbase ajo pjesa poshtë urës. Se ura është pozitive. Ura çon në emancipim. Kurse ajo pjesa poshtë urës pshuret nga vemje, nga të dyja anët e bregut, që nuk ia dinë vlerën. Fatkeqësisht, aty mendoj unë se jemi ne. Duke marrë gabimet, zakonet, traditat apo tiparet më të këqija si nga lindja si nga perëndimi. Duke filluar që nga feja në radhë të parë, me shtuar numrin e besimtarëve, si andej si këtej. Që do të thotë që në, është e pashmangshme që shtohet numri dhe i atyre që nuk mendojnë, edhe atyre që abuzojnë, humb, humb vlera e individit, tashmë nuk je më filan fistëku, tani je thjesht një pjesëtar i këtij grupit, domethënë. Edhe dalin si ato vemje që pamë pastaj. Jo, mbroni Palestinën gjasme, kupton. Kur palestinezët kanë qenë të njëjtit rob që dilnin para para 5-6 vitesh në Beograd, që thoshin Kosova është Serbi. Dalin ata që thuajm duam të flasim turqisht, domethënë normalisht, se nuk të mjafton që ta ka shkërdhyer 500 vjet turku shtetin, duhet të flasësh prapë tash normalisht. E kjo ndodh me këdo. Kjo ndodh me ata që vijnë nga Greqia që fillojnë të flasin greqisht. Kjo ndodh me ata Në fakt s'ndodh me ata të tjerët. Në fakt ata që vijnë nga Italia ose Gjermani, Francë, Angli nuk janë të predispozuar në atë. Thonë në, në një fjalë tek tu që s'i vjen për momentin ose për të bërë shaka, po nuk janë të predispozuar siç janë këta këtej. Që rrinë në Greqi apo në vende të tjera. Që janë duan të flasin se s'bën me atë, janë indoktrinuar. Sepse janë indoktrinuar në atë lloj mënyre mendimi. Në vend që ne të largohemi, e të vlerësojmë individin me çfarë është e ça ka, pa e paragjykuar nga bindjet politike, ne fillojmë hapim kisha e xhamira çdo 2 metra. Me këtë hap që është nisur avash avash të bëhen do do garojnë me kafenet. Duke vazhduar me autokratët që kemi ne. Se kemi qejf, ne normalisht ne duam të hyjmë në Europë, duam të kemi mirë me të gjithë këto, domethënë po vdesim për autokratët. Rama, po ça, filani, fisteku. Ky do e bëj, ai s'do e bëj. Nuk ka, nuk merret njeri që të angazhohet në nivel lokal një herë të njohin në një kryetar bashkie, një drejtor shkoll, shkollash, një drejtor arsimi apo një drejtor tjetër apo deputet. Shumë pak persona i dinë emrat e deputetëve të zonës. Që fjalë për fjalë ata janë të dërguarit e tu në parlament. S'mund t'i thosh gjithmonë Rama, Rama, Rama. Kërkoju llogari atyre që ke votuar. Hm? Domethënë baza e demokracisë. Se ne s'i kërkojmë llogari njeriu, jo. Thjesht nxjerrim mllefin me njëri tjetrin edhe mjafton. Autokrat ka pasur edhe në perëndim, normalisht, disa raste. Ama ajo lloj kulture mbahet edhe kultivohet nga vende të prapambetura ose vende shtypëse, Rusia, Kina, shtetet arabe që janë mbretëri, budalliqe të gjitha tjera. Domethënë vende me një perspektivë që ne nuk dëshirojmë ta kemi, ose ata që dëshirojnë të marrin atë drejtim, pastaj më qafë patin veten e tyre, ku dëgjon tash. Humb. Humb vlera e kemi marrë atë fuqinë atij të voglit dhe ia japim atij të madhit ta ngrejmë në piedestal. Ta ngrejmë në piedestal edhe t'i falemi si obelisku i rasë. Na sjelli dritën. Ai do merret pastaj me këtë, do merret me atë, ai do merret me ata që janë në fshat që nuk kanë një kasëm, ata ai do merret dhe me ata bilionerat që e, duhen taksuar. Sa që kanë fajin vetë, e kemi fajin dhe ne. Nga organizimi i shoqërisë. Ne nga organizimi i shoqërisë fiks të njëjtat gjëra kemi. Ne mundohemi të marrim maksimalisht më degradimin më të madh nga sot. Ne marrim nga perëndimorët, meqë ishte tema aktuale, ajo biçim proteste që u bë, domethënë që ishte turp i Zotit. Një kopje e si ta them një kopje akoma më e keqe e Slut Walk në New York. Si ka mundësi më valla, ne gjithmonë përqendrohemi te te pjesët që që thjesht duken kështu sikur bëjnë ndonjë gjë, domethënë, po që thjesht janë për të mbledhur klika apo për të thënë që shife. Që duken si konkurs kush zhvishet më shumë apo si konkurs kush bën pankartën më të bukur. Kush bën pankartën më virale, më saktë, me me fjalë të duhura. Pse more zonja të nderuara nuk, nuk mund të krijoni një lloj skuadre, një lloj bashkësie me individ nga secila fushë. Siç ndodh rëndomt në Suedi, në Angli, në Gjermani, në Hollandë, në Francë. Kështu funksionon feminizmi apo çdo lloj izmi tjetër. Që se do të arrish diçka krijon një lloj bashkësie, merr input nga individë që kanë eksperiencë në dega të ndryshme, edhe mundëson kështu një ndryshim real, mundëson kështu ndryshim të shëndetshëm me dalje publike, me seminare, me vizita, pse jo, qoftë se arrin në, në një nivel akoma më të lartë, me parashtrim të një projekt ideje ose një një projekt ligji që mund t'ia imponosh politikës. Është është e paracaktuar që çdo individ mund të krijojë një ide, domethënë, edhe të mbledhi firma me peticion për atë. Edhe dërgon në parlament, shqyrtohet, bëhet. Fakti që është e vështirë nuk do me thënë që është e pamundur. Ideja është kush do e bëjë i pari, sa të vendoset një precedent. Kur vendoset precedent, aty fillon ajo rruga e bukur. Aty duhet të fokusohemi ne si shoqëri, si të ndihmojmë njëri tjetrin, si ta si ta shfrytëzojmë njëri tjetrin në kuptimin e mirë të fjalës, me aftësitë që ke ti, me aftësitë që kam unë. Se të fokusohemi në hiq fjalën nënë, thotë, kupton? Një individ që fatkeqësisht unë nuk e kuptoj çfarë si janë rritur ata mbase e kanë pasur familjen e keqe që nuk e kanë kuptuar ndonjëherë dashurinë e nënës, po që unë nuk e di çfarë të pres nga këta lloj njerëzish të tillë që nuk e din vlerën që ka fjala nënë vetë Pa vajtur te personi që i vishet fare. Vetë ajo fjalë sa peshë ka, sa e rëndësishme është për kulturën. Ma zakonisht janë individë që nuk kanë çfarë t'i ofrojnë më shoqërisë normalisht, edhe do merren me këto budalliqe. Kthehemi mbrapsht në komunizëm. Janë disa gjëra, fillon kur fillon që ndalon fjalët që nuk i thua dot se këto fjalët thon këtë. Është rrugë shumë e thjeshtë deri në diktaturë përsëri. Importuar dhe diçka tjetër ne nga perëndimorët, që është defekti i tyre, një një lloj kulture konsumatore e papërgjegjshme, që nuk ecën nga dita në ditë vetëm për atë kënaqësinë e momentit pa një lloj planifikimi, pa pa asnjë lloj perspektive. Ne vajtëm në një fa, në një kemi kemi arritur kemi arritur në kemi arritur në një stad që nuk ka më as krah pune. Është problemi. Nuk ka nuk ka punëtor ndërtimi mjaftueshëm. Nuk ka punëtor për të vjel ullinj mjaftueshëm. Nuk ka as kamarier mjaftueshëm. E nuk ka se s'ka njerëz më jo. Se kanë ikur vërtet. Po nuk ka se nuk punon njeri. Fatkeqësisht. Është turp, po duhet thënë, dikush duhet ta thojë. Punëtorët mungojnë dhe lokalet me të papunë janë plot. Pse kemi ne si shoqëri kaq problem të fillojmë vogël? Hm? Pse kërkojmë direkt atë vendin e drejtorit? Kaq e vështirë është të të të, të fillosh me një pagë sado më të vogël, se fundja fare një 10.000 lekë në ditë është më, më shumë se sa 0 lekë në ditë. Apo se sa 1.000 lekë në ditë që mund t'i marrësh plakut nga asistenca për të pirë kafe. Se të gjitha ato punë janë vërtet punë të rënda, normalisht. Po janë më mirë se sa që ishin para 4-5 vitesh. Ato kohë kur i kam bërë dhe unë ato punë. Pse kemi kaq bezdi që t'i ngjisim shkallët një nga një, unë nuk e kuptoj. Se kështu është kudo, e kupton, nuk është se po të shikosh në vendet e tjera, domethënë del nga shkolla edhe bëhesh president. Punojnë mo zotëri, fëmijët fillojnë punojnë që 12 vjeç, punojnë nëpër McDonald's, punojnë në Burger King, punojnë në supermarkete, punojnë në markete që shesin materiale ndërtimi, vërja emrin ku duash. Këto punë domethënë që fillon t'ja imponosh ose t'ja sjellësh fëmijëve atë kulturën e punës. Me ndjenjën e konsekuencës, domethënë që ça bën, merr edhe anasjelltas. Po për mua kjo është e pakuptueshme, domethënë që pse jemi ashtu. Se punëtor ka, pothuajse për çdo lloj gjëje. Ajo është problemi i madh që njerëzit ikin. Duhet luftuar, ama punëtor ka. Ose më saktë, njerëz të lirë pa punë ka. Se përderisa ata nuk marrin punë, nuk janë aq punëtorë, sa duket në kuptimin adjektiv të fjalës, po. A nuk do ishte më mirë sikur të fillonin robt që në fillim me pak? Të duke bërë një punë të rëndomtë që ty nuk të pëlqen, mbase edhe motivohesh. Mbase mbase pas dy muajsh thua kjo është pikërisht ajo që unë nuk dua të bëj. Ma shpif, nuk duroj dot. Prandaj do do kushtoj dy orë më shumë për të arritur të bëj diçka tjetër. A nuk është një zgjidhje kjo? E vogël? E improvizuar e momentit mbase? Unë di që ka funksionuar për mua, të paktën. Për disa më ka më ka kushtuar 2-3 ditë, për disa lloje punësh të tjera më ka kushtuar edhe një vit. Derisa e vendosa që nuk e nuk është për mua. Dhe kështu kam dhe unë jam rast një, po ka dhe shokë të tjerë, domethënë që kanë pasur një atë eksperiencë. Nuk ka gjë më të mirë për mendimin tim se sa të provosh gjithmonë, të provosh, të provosh, të provosh, të provosh. Edhe në fund fare po nuk gjete gjë, mund të thuash, unë nuk gjeta tash, unë mendova, po nuk më përputhet asnjë gjë. Jam ndryshe. Po pra, probabiliteti që të ndodhi ajo është jashtëzakonisht shumë i vogël. Nëse ti provon e pre, provon çdo gjë është jashtëzakonisht shumë e sigurt që diçka do do të ta tërheqë vëmendjen rrugës. Pa nuk më marrin mundimin njerëzit. Niveli i vogël edhe nëpër televizione mendoj unë se nuk nuk flitet për këto lloj programe që mund të japin këtë lloj inputi në shoqërinë për ide biznesi, për një individ që kanë arritur diçka ose të paktën nuk bëjnë bujë, mbase këto programe janë, po nuk nuk kanë bërë atë bujën, domethënë siç bëjnë emisionet mediokër si Përputhen apo Big Brother apo Leshi Preshi tash ku di unë, se s'më vijnë të gjitha në mendje. Kjo nuk e kuptoj pse nuk e pse nuk i bëjnë njerëzit, domethënë nuk e kuptoj pse nuk shiten në Shqipëri se normalisht çdo çdo televizion është privat edhe ka dalë aty në fund fundit për të bërë dhe ai fitimin e tij, e kupton? Edhe sa që është ai fajtor që nuk i imponon diçka të tillë në shoqëri, po ai që janë edhe spektatorë, domethënë që nuk e konsumojnë atë lloj produkti. Në këtë rast, domethënë emisione me perspektivë për shoqërinë. E kupton? Me njerëz të suksesshëm, me biznesi e budalliqe të tjera. Siç ka rëndom, për shembull në gjithë Europën. E një ide për ata që mund ta kenë duruar ta dëgjojnë këtë fjalimin deri në fund. Um, a do ishte mirë sikur uh, politikanët të largoheshin sidomos nga Te një pjesë për një pyetje e fundit për ata që arritën të durojnë deri në fund të fjalimit. A do ishte mirë sikur politikanët të largoheshin komplet nga çdo lloj feje në Shqipëri? Nga çdo lloj feje. Që të, të që mos t'i uronin as në Facebook, as t'i vizitonin asnjë gjë. Ne kemi laike politikën, domethënë, po ata mbështesin njëri tjetrin kështu dhe janë ndarë kështu nëpër kampe. Po t'i vësh re, fatkeqësisht, fatkeqësisht janë ndarë nëpër kampe. Po më vjen jashtëzakonisht shumë keq se intelektualët shqiptarë ndër vite kanë luftuar jashtëzakonisht shumë për të shmangur atë lloj gjëje që po ndodh tash avash avash edhe pse nuk duket, sepse njerëzit janë akoma shumë të zënë me faktin që si po zihen politikanët me njëri tjetrin, po tashmë kampet janë ndarë edhe aktivisht pasivisht kjo është gjë e rrezikshme. Unë mendoj se kjo duhet të ndodhë. Unë mendoj se nuk duhet të përfshihet as feja në politikë dhe as politika në fe. Secili individ ka të drejtën e tij të ketë bindjet e tij politike dhe bindjet e tij fetare, ama nuk duhet t'i përziejmë me njëra tjetrën, sepse ne nuk duhet të nuk duam të bëhemi si Turqia apo arabirrat e shumta apo ça janë ata xhagurenjtë andej që turpi zotit.